në selezion tabloide të cilat janë të gjithë ato kontrolluara nga pushteti serb. Dije që presidenti serb me mesazhe ka kontakte me kryeredaktorët e mediave serbe, atje nuk ka pluralizëm mendimesh apo pluralizëm medial i cili lejon ndonjë çarje në atë mesazhin kryesor shtetëror, mesazhi kryesor shtetëror, mesazhi dhunës. Programe televizive, programe të dhunës. Derisa në këtë Balkan ne kemi probleme me legacy, me të kaluarën edhe me konceptet dhe sjelljet e dhunshme që ndoshta dalin nga qoftë sindromet post-traumatike, qoftë nga situata politike. Në Serbi, shteti, vetë shteti, është prodhus, legitimus, edhe ka njerë edhe zgjidhës i dhunës. Pra edhe kryon dhunën, edhe në antjetë bët, pretendon kishe po e zgjidhë dhunën.